Arti gatimi, tiramisu me çokolat. Për përgatitjen e biskotave duhen 150 gram jell, 130 gram sheqer, 3 vez, 50 gram sishte, maja për ëmërsira, vanilje. Fillojmë me përgatitjen e biskotave. Dajmë të verëtët nga të bardat e vezve dhe rrahim të fundit duke hedhur sheqerin pjesë-pjesë. Vazhdojmë rrahjen e të bardhave derisa të arrijet një masë fryrë. Më pas, shtojmë të vërtat dhe vazhdojmë të rrahim derisa të bëhet një masë kremoze. Përzijmë përbërësit e tatë së bashku. I shtojmë tek vezët duke i situr dhe trazuar nga dalë nga poshtë lartë. Hedhim masën e përgatitur në xhepin e pasticerisë dhe e hapim në tavë. E pikim në furrë të nxehur më parë në temperaturën 180 gradë Celsius për rreth 10 minuta. Përbërësit për kremin e tiramisus: 5 vez, 150 gram çokoladë në copëza, 500 gram mascarpone, 200 ml kafe, 120 gram sheqer, 100 gram kakao. Vazhdojmë me përgatitjen e kremit. Dajmë të bardhat e vezëve nga të verdhat dhe rrahim të bardhat derisa të arrijmë një masë fryrë. Më pas, i vendosim në frigorifer. Në rastin elektrik, hedhim të verdhat e vezëve së bashku me sheqerin. I rrahim në shpeci mesatare. Duhet i rrahim derisa të arrijm një masë të fryrë. Shtojmë mascarponen dhe i përzijej mirë së bashku. Mund të lexoni më shumë i përbërësi mascarpone tek lidhja në përshkrimin e videos. Më pas, shtojmë të bardhat e vezëve. I përzijemi me kujdes nga poshtë lartë derisa të arrijmë një masë homogjene. Kremi tiramisus është gati dhe vazhdojmë me përgatitjen.
Në tavë, fillojmë shtrojmë biskotat duke I lyer më parë me kafe. Biskotat duhet të jenë të ftohta. Vendosim një shtresë biskota dhe më pas hedhim një shtresë kremi. E hapim mirë në të gjithë sipërfaqen e tavës. Sipër shtojmë kakao. Shtojmë dhe copsa çokoladë mbi të. Vazhdojmë me shtresën e dytë. Lyejmë biskotat me kafe. Dhe I vendosim me kujdes në tavë. Më pas, një shtresë tjetër kremi. Hedhim përsëri kakao dhe copëza çokolate. Tiramisuja është amësira italiane më e njohur në të gjithë botën. Ka shumë legjenda për origjinën e saj, por ajo që ka rëndësi është fakti që kjo lloj amësire është dhe do të mbetet një nga amësirat më të mira italiane. Pasi e kemi përfunduar, e vendosim ëmbëlsirën në frigorifer për disa orë. Më pas, e presim në copa dhe e shërbejmë. Ju bëftë të mirë! Për recetat tjera gatimi, vizitoni artigatimit.com dhe mos harroni të abononi kanalin tonë në YouTube.